qenë në njëherë në shkollë ti? Po. Në qërë klasë e? Tre. Vazhdo në shkosh rregullisht? Jo, e lash. Kur e ke lënë? Kam shumë që talë. Po pse? Se s'na du në shkollë. Se s'i du në shkollë? Ha? Se nuk e du në shkollë? Du në kapes. Kjo është banese këtu. Hajde, hajde shkëta. Ska problem, kështu si që është situata. Mos të vizi fare, as pak, as gjë. Kjo është situata juaj? Kjo është situata ju shiko jetojnë. Sa veta jetoni këtu? Ne këtu jena 5, jena 4 vdezër. Po? Shtu shka, 4 kalamaj, ku shka, 9 kalamaj. Ku ka 7, jena gjithë këtu. Një sekund, flasim për familjen tuaj. Sa veta jeni këtu? Unë jam veti 5. Je veti 5? Vla josh veti 7. Po? Tjetri veti 5 prap. Po? Veti 9 ti jam. Me qëfar ushti heni? Me gazana, ja, urdo. Ja dhe ke plena të snalen, i kanë ka fmit me lun, dje i kanë rrat, ja kanë marrë karocën, me lun polica. O shepi, ja, kena urdëra. Bidonë. Qa jetojmë ne? Bashkia nuk në len, se kanë, me janë kanë shumë të drejtë. Po? Që mos habet kjo koronavirus. Po e diramat, maj për masat, e të vinë, në japim pak ushimor. Për kalamaj. Kjo situatë që shohim tani këtu është gjithë këtu jetojmë, si shikojmë. Ja, si shef këtu tash gjithë këtu edhe Mrena se si. Kan dalë. Mund të futemi pak Mrena? Po. Hajde. Hajde. Veti 10-ti. Veti 10-ti këtu jetojmë. Veti 10-ti jetojmë këtu. Veti 10-ti këtu, veti 6-ti anë, veti 7-ti anë. Shiko dhe vetë. Statuatën se si e kemi ne. Po mirë se na përgjidon ajo. Kush nuk e kam dëgjuar? Ai gjithë ndonjë se çfarë është dhuron. Hajde shëti, hajde ti mori. Vrej shikoni. Hajde dani nga unë, hajde dani nga unë. Ja, tu, jetojmë veti djetin. Nashën, apë kajim. Ik një anemë. Kjo është pjesa tjetër. Kjo është pjesa ime. Kjo është e jotja. Si sa ngushtë jenë? Rapa. Ka që shpike? Ka që shpike. Sa jetoni këtu? Unë jam veti 7. Veti 7 këtu? Veti 7 këtu. Kjo është banja? Po, banja. Me këtë kushte laheni? Me këtë kushte më vlasës... Me qatë pajisemi, ja, më thujti mu me qatë pajisemi. Sa puna jo, milva jo. Qyqyr zoti që na japin edhe këto komshit në një mojnë. Jo një mojnë komshit? Po për zoti. Kush në jep në i paku makarona, sa me shty darkë. Komshit janë të komunitetit Rom, apo janë... Jo, Dorës Bartë. A keni pasën dhe njëherë dhe një ndim nga bashkia? As edhe një ndim. As njëherë? As edhe njëherë. Veç a majmë to asistenca ndim ekonomika, as i gjo tjetër. Hajde veç, jukë të poshtë të shpisë. Jo, kështu si që është reale. A venit në vabri! Kjo është familje tjetër? Po, veti 6 janë. Veti 6. Gjithë kalamajt fejnë a pilar, ne shtrejmë të poshtë. Kanë dalë dje kalamajt me një karrocë bebash. Po? Kanë mbledh ca bidona dhe ca i kur ishte për të dalë për të hongër bukë. Kanë dalë dy policat me lunja kanë marrë. Qatine pas keni shumë bukur. Po, qatine. Pikon kjo? Jo, hiç vetëm pas, vetë psikujt e gjeja kjo. Qa pikoja shpikon mrena, gjithë shpia të kshuja. Kshuja të gjitha. Qush, po shikoj bile se dhe si për anej. Shifi, mit vinë gjithë gnej, komplet. Qa pikon, ja shpikon mrena. Pa e shikon dhe? Kjo është. Kjo është babi. Kjo është babi. Zëtëri si kaluat. Një jeni. Ande u futi? Po futaj pash. Kjo është situata juaj. Ju nuk keni pas asnjëherë ndihmë nga askush? As. Vetëm nga banorët. As kush. Veç nga komshit, kush na nimon me na lënë ai paku ushqim. Na i paku makarona për kalamaj. Mirë. Kush nuk jep, nuk jep. Kur e komshive shumë faleminderit radh par. Jo, komshit gjithmonë na falënderoj. Për çfarë do bëj? Kemi 25 vet këtu. 25 veta në sa metra katror jeni këtu? Jemi ke
170 metra katror. 25 veta. 25 veta. E s'keni asnjë kushti gjenosanitar asgjë. Absolutisht, absolutisht. Edhe ndihmën ekonomike që marrim shumë. Po pse nuk e dhan ndihmën ekonomike? Nuk ka, sepse tan kur të iki virusi tan. Kur t'iki virusi do të merrin ndihmën ekonomike. Derisa t'iki virusi çfarë do hanin? Ne do çfarë vdesim, atëherë do ne japim. Kan kap me karrocën e bimë, ja kanë marrë me un policë. Si ma kanë bë gocën? Urdhë, ku e ku e ke kërkuar? Po çfarë bëjmë se kishim i telefonin në zjerrën ato? Mirë shumë. Te kazarat me shku atje. Ja kam 10 vjet që jam këtu. Për ato bidona, zotri. Për ato bidona. Gjoja virus, virus jo shky këshu. Tu jera fkala me. Nuk bëhet këshu. Sa vjeç është? 21 vjeç. Si kalove? Mirë. Ndihmë mjekësore ke marrë ndonjëherë? Tashi e herë parë, me lek dhe tashi kam lek. Dhe tashi me lek. Kam lek nga 30, nga 50 në mund. Gjdo mund. E me pitakine, me... I kam i lek, ku i ke i lasi, qko me i kese, qiko? Ska problem. Jo, adhe qiko, ku i jetoni, vë dihim. E me pari bretë zotit, pari bretë zotit. E me hap një kanalizim, ku që pa orin, a kuto. E me hap një kanalizim... Kjo do thosë se s'keni asuit, për dresa keni bidona. A, nuk kemi, më dojnë, qiko. Dritën e e kam prej thuj se ke... Këtu laheni? Këtu le... Këtu... Ska... Kjo është banja juaj? Kjo është banja... Banja... Kër i betë zotit, kër i betë zotit... Më vrapë t'ju Allah, jemi ku së rrët kemeti... Unë jam e ideal, i smur, pa pun, pa gjë... Shkojmë në kanaci, nuk në lejt... Nuk në lejt bashkia, në kapin... Disa herë më kanë marrë bicikletat... Në beson, disa herë më kanë marrë bicikletat... Karocat, e fëmive... Ty ngarku me bidona, me kanaci në i kanë marrë... Bashkia, në makinë... Po një zidhe ju kanë dhënë? Pasi jo. Pik na fut, na kanë futur edhe gjop. I ke paguar gjopat në herë? Po më çati paguaj. Po më çati paguaj. Më çati paguaj. Jemi pa punë, pa gjop. Një asistent 30.000 lek, edhe atë nuk s'po na japin. A kupton? Jemi në gjendje mjerushëm. Në gjendje të mjerushëm. Sa kanë kushtu këto ilaçe? Ke tavolinë aty. Ka këto ilaçe. Sa kanë kushtu këto ilaçe? Po janë rreth ke 40.000 lekë. Ku ke tjera? Ku ke tjera? Janë. Ti keni blerë me parat tuaj? Me parat e mia. Vetëm kjo është 7.000. Po 7.000, po janë 3 paku nga 7. Vetëm kjo bën 21.000 lekë. Kam akoma 21.000 lekë. Nga këto ja, janë çmime këtu. Ja, 6400 lek, ngjon? 1. Po ai do 3 nga këtu. A kupton? Kjo është hera parë që ky kurohet? Ja. Jo, ai është kurohet gati një vit, e kam të shtrëngur. Po unë kam lekët ilaçe. Po. Unë kam lekët ilaçe, da beson? Na shokam. S'ka problem. Po vrap, ky çdo vetëm unë kam lekët, me falë të një pyetje. Sa vjeçi? Unë jam 60. Ndonjëherë në jetën tënde ke punuar me rock baz? Si s'kam punuar? Kur ke punuar? Për herë fundit. Herë të fundë kam përru më tuk e... Me rock bass, ti është i paguar për zë muaj. Te kesh marrë një rock bass. 15 vjetë kam përru. Sa ku ka pa e bërë këtë punë? Kjo, që shkonë e demokracisë, ta shi këte, s'kena përru më. Do me thënë, ka 30 vjetë që ti nuk ke punuar asë një ditë me rock bass. Për të pasur një pagë të sigur në fundë muaj. Qëfar ke punuar në kone hoqës? Gjithane, në asfaltimet, në ndërtime, në transport, në ferma. Gjithane kam përru. Po pasaj, nga periuda këte, si ka rridhur? E mi marrë me mushka, me kua janë djonë. Kam qenë pak si muzikant, shkoshim në i dasëm i ke pasush. U prejnë edhe dasëmat edhe këto, fidon të ashtim me kanace, me karos, me bicikletë, edhe ato ne kam marrë bashkia, disa herë, shkon djali, shkon kalamajt e vegjit, ti e pe vajzën, si e bëjnë bashkia. Nuk lenë, absolutisht. E ku do hamë? I pyti, për herë fundit kur ke bërë një fest në familjen tënde? Fest, ku kam vite? Kam vite po fest. Një dit lindje ose një ta kesh festuar tamam. Festën që kam bërë që më ka vdek familja ka një vit ashi e për një javë, mbush vitin, qa më vdik familja, e ka marrë kalemajt, e ke prasysh. Mos më keq. Kjo është mbledhja e... Po, ko që u mlovëm si ka la vdik. Kush vdik? Familja për e jem e djallë. Bashkëshorët, ja sajtu familja. Familje të jemi. Qa më vdik që e apo mbush vitin edhe një javë. Qfar kisha jo që vdik? Pesmo, me diabet. Edhe ky, ai tregon insulinën atë. Jo. Shishi i vogël me diabet. Me insulinë. Me insulinë me gjypon, o zot. Jam detyruar që kam bler me lek. Ja. Me lek i kam bler.
Kjo është ditore, kjo është 24 orëshi. Kur bën 10.1, ajo bën 14. Unë kam bërë gjithë vetëm me parë. Që duhet i marrë për çdo ditë? Po. Për çdo ditë? Pa këto nuk u rrit dot. Pa këto. Se shkon 600 diabeti. Po nuk bëri 3 herë në ditë. Ja, si. Është keq pa. Hapi, hapi, hapi dashur. Ja, shkon. Vjen. Praktikisht sa cop në muaj të duhen nga këta? Nga këto të paktën më duhen diku te 50. 3 me 2. 3 5 5 cop. 5 cop. 5 cop. 5 cop. Ndi. Ja, ja, ja. Urdh, urdh, ja, 5 cop. Pesë. Se bëj gradualisht 12. Po ti ndërpresësh ti rrezikon jetën? Jo. Po normalisht, jo. Pakto nuk. Pastaj, pastaj do edhe ushim. Ushim. Sigurisht. Pastaj. Ha, hajde shif më në atë gjoska. Jo. Hajde hapu ndollapin, hajde, hajde. Hajde. Ordro. Hapi, hapi, hapi. Ai është me diabet. Hapi do di, hapi poshtë, hapi në altë. Ordro, hapi poshtë është. Hapi poshtë, hapi. Gjithë këshu jetë, unë ta kam thonë. Hape poshtë, hape. Urdo. Gjithë boshje. Ska në ska boshje në është pjerë. Shurë. A, brez, ne, ngordi për bukë. Hajde se unë, mirë, unë e hangra. Po këta kalamajt, se janë 25 vetë a imi në këtë vend tu. Se janë djemë të mikë. Po pra, 100 metra 4 orë, 25 vetë. Në 170 metra 4 orë, jemi 25 vetë. Amë dhjone. Ajo që shikuat, ishte një vizit tek familja Mejdani, në familje komunitetit Rome, cila si që ju e shikuat nuk është se ka ndonjë ndihmë social, prej vitesh e pa drejtuar, me 25 anëtar, të cilit jetojnë në kushte skandaloze, dhe në një sipërfaqe prej rreth 100 metra katror.